Gjatë kimit që zhvilloi me pensionistët në Tiranë, kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta theksoi se mosha e tretë janë shpërfitur gjithmonë nga qeveria. Sipas tij, shqiptarët po varfërojnë gjithnjë më shumë për shkak të keqqeverisjes, teksa hodhi akuza se paratë e mbledhura nga rritja e çmimeve shkojnë për oligarkët. Në rast se në vitet 2005-2013 pensionet u rritën me mbi 70% në qytet, në vitet 2013-2021, pra në dy mandatet e kryeministit aktual, ato u rritën vetëm me 22%. Pra 3.2 herë më shumë u rritën në dy mandatet e tjera. Dhe shohim gati zero për kujdesje për pensionistët, ama zëmërgjërsi pa fund për oligarkët. Me ta premtoi mbështetje për pensionistët duke theksuar se në mandatin e parë të opozitës në pushtet do të dyfishohen pensionet. Ai u ndal edhe te projekt ligji që Partia e Lirisë ka depozituar në kuvend për indeksimin e pagave.